Përshëndetje, unë jam Kleda Tani dhe sot do bëjmë vlerësimin e muskujve të shkurtuar. Ose ndryshe mund të themi muskujve me kontraktim muskulor që nuk kanë lëvizjen e tyre maksimale ashtu si duhet. Ëm um, që të vlerësoni ose kur doni të vlerësoni gjë të duhet në përgjithësi të kuptoni paraprakisht nëse muskuli është i shkurtuar në formë të lirë ose jo, që do thotë që keni kurje të masës muskulare dhe muskuli nuk ka elasticitetin e tij maksimal për të kryer lëvizjen. Në ose për të kryer lëvizjen e kundërt. Ëm um, dhe kuptohet që nuk kryet lëvizja maksimale. Tani çfarë duhet të keni parasysh për rregullat e testimit gjatë kohës që kryeni testimin e vlerësimit të forcës të të muskujve të shkurtuar. Eprapas kur vlerësoni muskulin e shkurtuar do vlerësoni lëvizjen e kundërt, që do thot, nëse do vlerësoni muskulin trapezius, i cili kryen e levim të supit dhe lateroflexion në anën e kontraktimit të këti muskulit, nëse do një të vlerësoni trapeziusin i djast, atëri do bëni lateroflexion në anën e majtë të kokës për të parë se sa zjatë e ta i muskuli. Kjo është koncepti vlerësimit të muskulve të shkurtuar. Shikoni aftësin e zjatjes të muskulit dhe nëse lëvizja në anën e kundërt, mund të të, të kryet ose jonë në romin maksimal të vetë. Uh, Regullat kërësore është që nuk, nuk shtypni një muskurin që testoni, stani, për arsu sepse mund të jepni një informacionet të ndryshme dhe muskurin mos muskri të japi informacionet dur të zjatjes të ti maksimale. Forsa që kryem nuk duhet të kaloj dy artikulacione, sepse normalisht kuptohet që muskulatura, ose nuk vlerësoni muskulin kryesor, po mund të ndodhin dhe levizje sinergjike. Për shembull, nëse unë doja të vlerësoja, po marr një rast. Ky e dorës, nëse ekstenzorët, nëse kanë ë uh, janë shkurtuar se jon, nuk mundet të të tërheq nga gishtat. Duhet të tërheq vet kockat proksimale. Do të thonë në artikulacionin ose muskulin saktuar duhet jeni vetëm tek një artikulacion. Gjatë eksaminimit dhe rezistenca që jepet duhet të jetë e ngadalë dhe me shpejtësi të njëjtë. Asnjëherë mos shkon në shpejtësi maksimale ose me shpejtësi të ndryshme dhe rezistenca duhet të jetë në drejtim të lëvizjes, gjithmonë. Jo kundër lëvizjes, do ta shpjegojmë. Po. I pari që do vlerësojmë është muskulus trapezius. E thash dhe njëherë, trapeziusi, nëse në këtë rast i keni pacientin, do të testoni trapeziusin e majtë për të parë nëse trapezës është i shkurtuar ose jo. Qëfar do bëni si fizioterapit? Do pacientit do shtrihet në pozicionin supin dhe koka do jetë jashkë krevatit. Një dorë e mbani tek supi i pacientit dhe dorën tjetër fiksoni kokën e pacientit. Me dorën që vendosni të supja, aty bëni rezistencën, aty shtyni dhe qëfar do vlerësoni, e keni të leksion që më të shkarkoni me detajt shpjeguar, por në një të nko dhe këtu duhe shpjegojnë. Me, me, dorën që vendosni të koka do bëni lateroflexion, aj sa mund të bëni të pacienti pa kryuar dhimbje, dhe më pas me këtë dorë do shtyni supi në drejtim ka u për të parë nëse shkeni levishmëri dhe keni mundësi të zjatjes të trapezusit apo jo. Dhe ajo që vlerësoni për të parë nëse muskuli është i shkurtuar, është shtyrja në drejtim kaudal të krahut. Dhe ju vetë vlerësoni, muskuli i shkurtuar matet ose është i shkurtuar, ose është disi i kontraktuar ose është shumë i kontraktuar dhe i shkurtuar se muskul. Nëse nuk do kishti të fare problemet të muskuli trapezo, atëre supi do shkonë në drejtim kaudal pas një loj problemi dhe me rezistencin maksimale. Nëse supi shkon në drejtim kaudal, po ndjeni që keni rezistencë të vogël dhe lëvizja nuk është maksimalisht, atëherë kuptohet që keni shkurtim të lehtë dhe nëse supi nuk shkon fare në drejtim kaudal kur juve shtyni dhe pacienti ka latë refleksion anë atëherë keni shkurtim të madh të trapeziusit. Kjo është për muskulin trapezius. Për muskul levator scapule, do bën levator scapule çfarë lëvizje kryen? Levator scapule shkruajn ose lëvim të scapules, por nëse scapula është e vendosur Në, në pa lëvizshme, atër elevator levator skapullet duko u kapur tek uh, cervikalet e si përme të region, të, të, të pash transversalit të, të cervikalet e si përme, ajo që bën është ekstension dhe rotacion të kokës në anën e kundër, kur kontraktohet. Dhe që ju e ta zjasni muskull, duhet të bëni fleksion dhe rotacion në anën e kundërt nga levatori që ju e testoni. Që të thonë, në rastin që ju të bëni fleksion me rotullim të kokos në anën e zjas, atërë duhet testoni levator skapullin e majtë, për të parë zjatët ose jo. Vendos një kokën e pacientit në fleksion dhe rotacion maksimal në anën e kundërt, dhe prapa ajo që të vlerësoni është lëvizja e supit në drejtim kaudal për të te izjatur më shumë levator skapule. Nëse supi shko në drejtim kaudal pasë dhe një loj problemi, atëre nuk keni shkurtim të levator skapule. Nëse uh, keni një loj rezistence minimale, atëre keni shkurtim të vogër dhe nëse keni rezistence maksimale, atëre levator skapule shumë i shkurtuar. Nëse supi nuk shkon farë poshtë në drejtim ka udajtë. Pas ta kemi muskullin së të nuk muskullin së si funksion kërësarë, Nëse marrim vetëm të dy grupu të sternocleidomastoideus, edini shumë mirë që bëj fleksion të kokës uh, përpara, domosasa fleksion. Nëse një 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 uh, sternocleidomastoideus aktivizohet, atëherë pacienti bën rrotullim dhe fleksion të kokës në anën e kundërt. Për të testuar nëse uh, sternocleidomastoideusi zjatet ose jo, ajo që bëni është rrotullim në anën e kundërt dhe ekstension të kokës. Dhe shikoni nëse sternocleidomastoideusi zjatet ose jo. Ja. Norma është që këtu të keni të zjatje dhe të keni mundësi të shtyrjes të sternumit në drejtim kaudal disi. Kujdes me këtë lëvizje te pacientët geriartrik për arsye sepse në këtë pozicion mund të shtypë një arterje vertebrale në anën e poshtme. Dhe duke kështypër arterje vertebrale mund të shkaktoni ullit të shakullimit të gjakut tek zona cervikale dhe zona e kokës, dhe pacient mund të këtë marje mëngjë dhe vertigo. Kështu që të pacientët gjeri artrik nuk e koshilojmë, ose dhe të pacientët jo gjeri artrik, bëtësirët ju thonë që kanë marje mëngjë, nuk e koshilojmë të bëni si testim. Por në të njëjtë kohë, ë dhe tek videot praktike do ta shikoni, palpojm stenokleidomastoideusi nëse është i të kurur dhe i kontraktuar ose jo, me palpim gjithashtu shifet, shkurtimin e kontraktimit muskular. Më Mba kemi pektoralis major dhe minorin në anë, etj. Shikoni që keni tre mundësi për ta vlerësuar sepse pektoralis major ka tre tufa. Ka tufon abdominale, sternale dhe klavikulare. Tufa klavikulare pektoralis major testoit bashkë me pektoralis minor. Tani, nëse fillojmë me tufon abdominale, tufa abdominale që të vlerësoni shk shkurtimin e tufës abdominale, ose nëse është shkurtuar ose jo, krau e pacientit është në fleksion dhe abduksion po maksimal, dhe ju dhe vlerësoni krahu ku ndodhet. E njëta i gjithë me tufën sternale keni në abdukcion 90 grad. Do vlerësoni se në qëfar pozicionin ndodhet krau i pacientit. Nëse pacienti e ka krau në pozicioni horizontal dhe kure shtyni mund të shkoj poshtë horizontales, atë nuk është pektoralis major i shkurtuar, është në zjatë e ti maksimale. Nëse krau që vetëm në planin horizontal dhe nuk ullet poshtë, atë keni shkurtim të let, ndërsa nëse krau do ishte më lartë se uh, uh, nivelli horizontal dhe nuk e shkurtoni, do, nuk e zjasën e do të farë, dhe krau nuk shkonte do të poshtë horizontales, atë keni shkurtim të madh. Do të thonë se krahu i vinte pak më lart se si sa horizontalja. E njëjta gjë është edhe për tufën sternale, ku krahu është 90 gradë abduksion dhe fleksion 90 gradë të brylit dhe ekstra rotacion e shikon edhe këtu dhe shikoni kraun e pacientit ku ndodhet. Nëse është posh horizontales, atëre nuk keni shkurtim, nëse është nivel horizontal dhe nuk shkon posh horizontales, atëre keni shkurtim të vogël. Dhe nëse është sipër horizontales dhe nuk nuk arrini dot ta çoni as në plani horizontal, atëre keni shkurtim të madh të tufës sternale. Ndërsa për tufën klavikulare dhe pektoralis minor, krau ndodhet në intrarotacion dhe ekstension, dhe ju e shikoni dhe këtu dorën e pacient e fizioterapisis që është si për supit, ju do vlerësoni do shtyr një supi në drejtim posterior për pacient, në drejtim të dyshe mes. Dhe do shikoni sa, ja, sa mund të largohet supi nga kraharori, sa mund të largohet supi nga kraharori dhe nëse ka elasticitet ose jo. Uh, në raste, kur uh, keni shkurtim të pektoralis minor dhe këtë tufës klavikulare shumë e dukshme, sepse shikone supin që ndodhe në një protraksion shumë të dukshëm dhe shkurtimin e ma dhe është e pa mundur që supin të qërë në drejtim posterior. Kjo është shumë duksh e dukshme së të mos të pacientet që kanë protraksion të ma të supëve dhe që ndrojnë gjithë kohës në një kifotizim të zonës torakale, protraksion të supeve, dhe janë në këtë pozicion. Të këta pacientës është sigur që të shkërën që pektoralis minor dhe tufa klavikulare dhe, dhe tufa të tjera janë të shkurtuara. Kjo është për pektoralisin. Shkojmë të e artikulacion këksofemoral. Këtu kemi 4 foto që të ju është pjegojmë. Shkojmë te foto e parë. Koncepti kryesor kur juve të histoni flektorët e artikulacionit për të parë nëse flektorët e artikulacionit koksofemoral, do të thënë muskulus iliopsoas dhe rectus femoris, janë të shkurtuar ose jo, atëherë pozicioni që do ta vendosni pacientin është ky. Do thotë pacienti vjen në në fund të krevatit, ulet dhe këmba është jashtë krevatit. Kjo këmba që është jashtë krevatit këtë testoni. Këmba tjetër e keni në fleksion maksimal që të evitoni hiperlordozën lombare të regionit lombare. Kështu që ju qëfar vlerësoni? Vlerësoni tre gjëra. Vlerësoni fleksionin e koksofemoralit, vlerësoni fleksionin e gjurit ose vendosin e kërcirit si është në, në dysheme dhe vlerësoni në të njëjtën kohë dhe abduksionin dhe abduksionin e koksofemoralit. Nëse shkojmë tek vlerësimi i fleksionit të koksofemoral, do vlerësoni, shikoni që fizioterapisti të shtyn kofshën në drejtim ka u ose në drejtim nga dyshemeja. Pse? Për të parë se sa mund të shkojnë në ekstension koksofemorali. Nëse koksofemorali që ndronë shkon posh planit horizontal, atere i nuk është i shkurtuar. Nëse koksofemorali që ndronë në planit horizontal dhe kur fizioterapisti e shtyn, atër e keni shkurtim minimal të i nëse këmba që ndronë si për horizontalit dhe nuk e shtunit do të fare, si fizioterapi, se shikoni që Nuk keni atë rezistencë kundrejt plevizjes, atëherë keni shkurtim të maf. Kjo është për iliopsoasin. Shkojmë te rectus femoris. Shikoni këtu kërcirin. Duke bër fleksion të kërcirit, vlerësoni nëse rectus femoris është i aft për tu zjatur dhe ndodhet kërcirin. nëse ndodhet kërciri. Nëse kërciri mund të shkojë mbi 90 grad fleksion, atëherë nuk keni shkurtim të të quadriceps rectus femoris, nëse kërciri qëndron në 90 grad fleksion pingul me dyshemen, atëherë keni shkurtim të lehtë, dhe nëse kërciri shkon afër horizontalit, atëherë keni shkurtim të maf. Dhe në jetën ko vlersoni dhe me abduksionin në e koksofemoralit, nëse këmba që ndronë në abduksion të madhë dhe nuk shkom do të në abduksion, atë keni shkurtim të, së mos të tenzor fasilate që është i, i tenzor fasilate dhe gluteus medius që janë abduktorot kërësar, dhe shikoni dhe vlerësoni një farë mënyre aftësine këmbës për të ardhur në abduksion. Kështu që vlerësoni tre gjëra, abduksionin, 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 fleksionin e gjurit dhe kërcirin dhe fleksionin e koksofemoralit. Të, tek, që mund të, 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 e keni të gjitha të shpjeguara si pas pozicionet dhe, dhe qëfar vlerësonit të shkurtimi i reflektorve të koksofemoralit. femoralit. Uh, pas ta, keni dhe testimi që e kuptoni që është e njëta i si ajo që thamë mërë para, por quadriceps femoris. Të quadriceps femoris është, kur dorën të vlerësoni në quadricepsin, ajo që duhet të vlerësoni sepse dim që quadriceps femoris është ekstenzor i gjurit a uh, kështu që juve do vlerësoni fleksioni, sa mund të shkoj fleksioni i gjurit gjatkohsë që keni ekstension të koksofemoralit. Në sepse quadriceps femoris është artikulacion biartikul, është muskul biartikular. Do thënë kalon dhe nga artikulacioni koksofemoral dhe nga artikulacioni i gjurit. Që të, të shikoni zjatimin e ti maksimal, uh, duhet të bëni ekstension të koksofemoralit dhe fleksion të gjurit, sepse quadriceps femoris është eksensori i gjurit dhe flektori koksofemoral. Kështu që do bëni revizit e ta. Uh, Kështu që në të njëjtin pozicion si për përflektorët e uh, kostos do vlerësoni se sa so shkon kërcili në fleksion, sepse këtu keni ekstension dhe fleksion. Ekstension të kostos fleksion të gjurit dhe shikoni zgjatjen e kuadricepsit. Shumë shpesh mund të ndodhë kjo gjë. Gjatkohsë që mundojeni të bëni fleksion të gjurit, këmba shkon në fleksion, do thotë që keni shkurtim sidomos të rectus femoris. Ose uh, dorën ta çoni këmbën në fleksion dhe gjurin në fleksion, por e shikoni që keni rezistencë dhe kërciri nuk shkon dot më tej, kështu që aty keni shkurtim të madh të gjurit. Kjo është për kuadricepsin. Um, Okej, okay, tani kemi aduktorët. Aduktorët, grupi aduktorëve, pektineos, aduktor Magnus, Longus e të tjerë, vlerësohen duke bërë abduksion sepse aduktorët janë të shkurtuar në përgjistim, uh, ju duke bërë abduksion të koksofemoralit, vlerësoni sa shkon abduksioni. Nëse aduktorët do jenë të shkurtuar, atere abduksioni nuk shkon do të, Norma e abduksionit është 25 gradë. Nëse keni 25 gradë abduksion, atere aduktorët nuk janë të shkurtuar. Nëse keni 30 vjetë dhe grad abduksion të koksofemoralit, atere aduktorët janë disi të shkurtuar, nëse keni më pak se 30 grad abduksion të koksofemoralit, atere keni shkurtim shumë të matë të aduktorve. Uh, e shikoni se si këllinit këmba duhet i e drejt, sidomos këmba poshë, jo në ekstra rotacion asë dhe njërë, po këmba duhet i e drejt, dhe juve duhet të fiksoni uh, pelivisi në anës që testoni që mos të shkojnë në elevim të pelvisit gjithë kohës që bëni abduksion të koksofemoralit, dhe vlerësoni realisht se sa mu të shkojnë abduksion dhe ka ndjeni nga aduktorët. Nësi keni shkurtim të aduktorëve, kjo mund të shkaktoj dhe probleme të kë ose kosofemarare dhe të fleksioni, këshu që keni parasysh, po këtë do të marrë më shumë të kë problemet regionit lombale të tjera. Pastaj muskujt më të shpesh që janë të shkurtuar janë hamstringët, biceps femoris dhe tendinosus dhe membranosus. Hamstringët janë në dhe një të njëjtën kohë pra muskuj biartikular, kalojnë nga artikulacioni koksofemoral dhe ndaj gjurit. Hamstringët kryejnë ekstension të koksofemoralit dhe fleksion të gjurit. Kështu që ta testoni se sa zgjatet e grupi hamstringëve do bëni fleksion të koksofemoralit gjatë që keni ekstension të gjurit. Kështu që testimin e shikoni se si është, juve mbani gjithë këmbën e pacientit, gjuri duhet të jetë i drejtuar. Nëse gjuri përthyhet, atëherë automatikisht i keni shkurtuar si muskuj dhe duhet të kryeni fleksion të artikulacionit koksofemoral. Gjithmonë këshillojmë që ta kryeni kur këmba tjetër është e përthyer, sepse kur këmba tjetër është drejtuar atyre um, gjithë hamstringët janë pak më shumë të shkurtuar. Kështu këm kru, kru, që këmba tjetër përthyni dhe kryeni fleksion të koksofemoralit, gjatë kohës që keni ekstension të gjurit. Norma është që artikulacioni koksofemoral duhet të shkojë 90 gradë fleksion, do të thonë këmba duhet të shkojë pingul me dyshemen. Nëse shkon më pak se 90 gradë fleksion të koksofemoralit, atëhë keni shkurtim uh, të hamstringve. Pastaj kemi musullin Piriformis që është shumë shpesh i shkurtuar dhe sidomos këtë testim duhet ta bëni kur keni kur dyshoni që keni sindromën e piriformisit, tek vlerësimi praktik kemi edhe një mënyrë tjetër më të thjeshtë për të pse sa kjo mënyra. Um, Tani çfarë do bëni? Piriformi si çfarë funksioni ka piriformi? Si ka funksionin e ekstra rotacionit të artikulacionit koksofemoral. Që të vlerësoni muskulin piriform, duhet të testoni se sa mund të shkojë në intrarotacion artikulacioni uh, koksofemoral. Si duke shkuar në intrarotacion artikulacioni koksofemoral, piriformi si nuk kontraktohet. Performance e kontraktohet në momentin që kryen ekstra rotacion të artikulacionit të koksit Në moment që kryeni intra rotacion ai fillon të zgjatet. Nëse ai është i shkurtuar dhe nuk zgjatet maksimalisht, atëherë intra rotacioni i artikulacionit të koksit duhet të jetë i kufizuar si rom artikular. Kështu që ju duhet të keni si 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 fizioterapist do vendosni 60 grad fleksion të gjurit dhe 60 grad fleksion të koksofemoral. Domethënë semi fleksion të gjurit dhe të koksofemoralit. Kërciri është në plan horizontal dhe kryheni intrarotacionin të artikulacionit koksofemoral bashkë me adduksion disi që të keni uh, të tërheqje maksimale të piriformisit. Nëse vlerësoni që intrarotacioni nuk është aq mas sa duhet, që duhet të shkojë pothuajse 40 gradhë dhe keni dhe um, uh, kufizim të aduksionit gjatë kohës që kryeni në rotacion, atë muskulus periformis është i shkurtuar. Dhe gjithmonë vlerësoni këmbën e majt me këmbën e djathtë. Sidomos në sindromën e muskulit periformi që mund të keni kontraktim të periformi cili shtyp më nervi shiatik, atër dhe të kytë testimi do vlerësoni realisht dhe shikoni që keni uh, pa mundësi të kryes e intrarotacionit të artikulacionit të koksofemoralit. Pas taj, e fundit në këtë rast, kam përshtype, janë në grupi muskujve tricepsure. Normalisht, këtu mund të andane, mund të bëni gjithë tricepsure, bashkë me gastroknem justin, të testoni, dhe vetë muskullus soleus. Muskullus tricepsure, funksionit i është fleksioni plantar. Kështu që juve e vlerësoni duke bërë fleksion dorzal të kyqit, të kamës të kaviljes, ose ekstension në një farë mënyre me dorën e djathë kryeni fleksionin dorzal, norma është si e filloni. Norma është që në momentin që keni gjurin e drejtuar, pacienti kryeni fleksion dorzal, këtu duhet të krijohet këndi 90 gradë. Që do thonë, nëse keni fleksion plantar më shumë se sa dorzal, atëherë do thotë që gastrocnemius dhe gjithë grupi drejtësore është i shkurtuar. Nëse jo dhe keni 90 gradë si në këtë rast këndin, atëherë tricepsure është Në, në, mund të zgjatet normalisht. Po në këtë pozicion, nëse përthyeni gjurin dhe vazhdoni e mbani këmën e pacientit, pas te filloni të stoni muskullu soreu, sepse gastroknemius ka dar jash loje duke përthyre i gjurin. E kemi thënde në videot e tjere që gastroknemius është biartikular, artikular, që që ku përthyre i gjurin, gastroknemius është kurtoj, dhe nuk e të stoni, të stoni vetëm soleusin. Norma është nga këtë pozicion, ku shkoni në këtë pozicion, fleksioni dërzal duhet të shtohetë që që të ketë lëvizje më të madhe sepse gastrocnemiusi ka dalë jashtë lojë, kështu që fleksioni dorzar mund të bëhet më i madh. Dhe këndi këtu zvogëlohet. Nëse nuk zvogëlohet, atëherë muskul i soleus është i shkurtuar. Nëse këtu këndi është më pak se 90 grad, atere muskullus, tricepsur dhe gastrokremis sidomos është i shkurtuar. Nëse kure qoni këtu nuk keni një në vizje shtes të fleksionin dërzan, atër është së leo si shkurtuar. Kështu i që këtu diferencajt, e këvidoj praktikit do të shikoni më tepër. Tani, do të shikoni dhe do të kuptoni më shumë e fundit, muskujt paravertebral. Muskujt paravertebral si mund të testoni. Muskujt paravertebral, do të thënë grupi i rektor spine, funksioni i tyre kryesor është ekstensioni i trungut, regionit cervikal, regionit torakal dhe regionit lëmbar. Uh, ju e testoni, pacienti është i ullur në krevat, në të vërtet këmbët nuk janë të mbështetura, këmbët janë një krevatit, dhe ju si fizioterapis duhet të mbani pelvisin e pacienti që mos të shkojë në anteversion të gjatë kohës që pacienti bën fleksion të trungut. Pacienti më fleksion të kokës dhe nga dalë nga dalë që të gjithë trupit dhe këduar duhet jenë një shkrevat të shikoni, dhe ajo që ju duhet vlerësoni është se sa afron kokën pacientit të i Norma është, po thuaj se 10 cm. Do me thë nga bauri, dhe i të të keni 10 cm largësi. Nëse keni më shumë se 10 cm, 10-15 cm largësi, atër e keni shkurtim të vogër të muskjive paravertebral, dhe nëse keni bi 15 cm largësi nga balit të gjujnët, atër e keni shkurtim të math të muskjive paravertebral. Këshu që në këtë dhe pozicioni, vlerësoni zjatëj në muskjive paravertebral. Tani, këtu keni testet, koncepti kërësor, kër ju keni një muskull të shkurtuar, qëfar do bëni si fizioterapis? Kër keni një muskull të shkurtuar dhe kontraktuar, keni disa teknika. Teknika me thjesht është stretching, që mund të bëni stretching të ati muskulli që ta zjasni, ose relaksim po si zometrik. dhe stretching do t'i bëjmë në video veçanda, se se janë teknikat e veçanda fizioterapie, përse cili muskull, grup muskull. Këshu që ju këtu vlerësoni para prakisht, nëse muskujt janë të shkurtuar apo jo, nëse muskujt janë të shkurtuar, atër duhet i trajtoni me streqin ose relaxin për dhe normalisht me ushtrime për të aktivizuar, për të stabilizuar artikulacionin. Kështu që kjo, këto testimet janë testimet para prake për të parë nëse pacienti ose aji muskujt ka nevoj për trajtim ose jo. Dhe nëse juve dyshoni realisht që këtu egziston një problem lëvishmërie për arsye sepse muskullisht shkurtuar apo problem të artikulacionit. Për shëmbull, nëse këthihemi të artikulacionit, të klevizja e parë që është muskullus trapezius, më fani, po këthejmë këtu, se nuk e thash, po më të themi tani, nëse uh, romi artikull, ose supi lëviz normalisht, por keni kufizim të lëvizjes të kë zonat cervikale, jo të kë supi, atëre problemi nuk është vetëm i trapeziusit, problemi mund të jetë të kë artikulacionet, të kë regionit Këshu që dë njëherë, këto testimet janë të mira për të kuptuar, realisht është problemi të kë muskuli, dhe muskuli në duhet të trajtoj, apo është dhe artikulacioni problem, dhe duhet të trajtoj në formë holistike. Uh, Kështu që këshillojmë gjithmonë të bëni këto testimet para prakisht për të parë lëvizjen ose jo dhe i kini parasysh dhe një gjë, një kujdes që nuk e thash për trapeziusin dhe revator skapule, mos të testoni ulur, sepse ulur i ndihmon graviteti supin që të shkojnë në drejtim ka udal. Gjithmonë testoni në pozicionin supin dhe shtrirë. Shkarkoni, shkoni të website, shkarkoni leksionin, në kënë detajuar a shpjegimit përse cini muskullë vizje, ku e shkufizimi dhe qëfar duhet të vlerësoni, Shkoni dhe të videot praktike për të parë se si i bëjmë praktikisht të gjitha levizjet dhe me këto ne vendurim leksione për sot. Ju falem shumë për vëmëndin, shifemi të leksione e ardhshme.